Gazetar i njohur sportiv, një njerëz shumë karizmatik, i cili gjithmonë ka mbyer zemrat e publikut për mënyrën se si flet, për mënyrën se si prezanton, për jetën e tij shumë të veçantë. Prej vitesh gazetar i Radio Tiranës, por ne e shohim në shumë ekrane kudo ku ka tryeza sporti, kudo ku ka studio sportive. Na ka pëlqyer mendimi i tij, mënyra se si shprehet, mënyra se si është gjithmonë shumë tërheqës Baku për spektatorin. Dhe besoj se dashurinë edhe vëmendjen e spektatorit shqiptar e ke ndier gjithmonë. Jo vetëm shqiptar, po të gjithë trevave shqiptar. Pra gjithë ata kudo që ndodhen dhe që thua i kanë syt nga ekranet e Shqipërisë. Përpara se të jem gazetari i Radio Tiranës, kam qenë i atashuar permanent pranë Këshillit të Evropës, Parlamentit Evropian dhe Gjykatës Drejtë Njeriut në Strasburg dhe Bruxell, Gjenev, Paris, edhe kam buluar gjithë trevat shqiptare. Por kohët e fundit je kthyer njeriu i momentit në rrjetet sociale, të themi të vërtetën, ka patur sulme ndaj teje, sulme të cilat na kanë bërë përshtypje dhe si thua ngrenë edhe shumë pikpyetje për shoqërinë shqiptare. Për ata që përdorin rrjetet sociale, për ata që ndjekin mediat, dhe që besoj të kanë vendosur në një pozitë mbasi jo shumë të rehatshme. Çfarë ndodhi? Ndodhi që unë dhash një intervist i shëftuar nga televizioni Euronews, edhe dhash një intervist për Euronewsin, më fton shpesh kolegu Thimi Samardzio, dhe po flisnim për kampionatin shqiptar, dhe unë a dit në Korçë kisha veshur një bluz, një fanel sporti të Serbisë, të dhuruar nga trajneri serb i volejbollit të femrave të Serbisë, sepse muajin e kaluar u zhvillua kampionati ballkanik këtu në Tiranë. E vesha pas një lloj qëllimi, pas një lloj paramendimi apo prapamendimi, në darkë do isha në stadium edhe trajneri Sëndërbeu Korçës është një trajner serb, Ivan Vozdenovic, një njeri i shkëlqyer, i drejtë, me integritet etj. Dhe pas sa interviste do kisha bërë shumë mirë mos kisha dalë me atë veshje, sepse tani ka kaluar pak ajo valë, por u sulmova dhe u kryzova në mënyrë të frikshme. Të frikshme. Më thonë... Në një mërë të qëfarë bashin të sulme? Cilat ishin pretendimet e atyre që të shkruanin? Pa hequr këto... Apo që bërë statusa? Pa hequr këto sharjet, ofendimet, që vedëm shahesha dhe ofendosha me libër shpjepë dhe me dvdekurit e familjes. Ose kishte njerëz që thonë, ai se fatin e Costa Grillos do ketë. Dhe pastaj kërcënime për jetën, tradhtar i paguar nga qarqe serbe, dhe një imaginat, një fushate e shumë e frikshme, që unë detyrova jo se kam frikë, se ata që mu njojnë e din që unë nuk kam frikë. Një fushat aq e frikshme dhe kur je i drejt, kur je i pastër, kur je i ndershëm, të prishet erezia, të prishet, kemi fëmijët në Strasburgun, e ndaj jetën time me Strasburgun, kështu që sa që unë detyrova që bëra një kallëzim penal në drejtorinë e përgjithshme e policisë, në të drejtori i përgjithshëm i krimit kibernetik, të detajuara të gjitha, i morën ata, dhe u morën mbrojtje nga shteti shqiptar, nga vetë ministri i brendshëm, Ervin Hoxha, që ishte në dispozicion 24 orë 24 për integritetin tim. Këtë u bën këtë sulme? Tani që e mendon, janë të drejta, më thonë, një vetëm një bluzë të bën pro serb apo është një simbolikë e cila duhet marrë me seriozitet?
Jo, ndoshta, dëgjoj, un pastaj bëra edhe një reagim, domthonë bëra një reagim ku kërkova ndjes publike, por jo ndjes për të larë gojen, domthonë ndjes publike sepse mendova që patjetër që kam prekur atyre që kanë prekur nëna, nëna, motra, vëllezër, prindër që kanë humbur fëmijët, por siç e the edhe ti që nuk të bën një bluz tradhtar apo nuk bën dhe një bluz patriot. Ti mund dalësh gjithmonë me mirë, po siç duket duhet kemi më kujdes me veshjet tona. Pse them që nuk të bën kjo patriot? Dëgjoj. Sa kam bërë unë për Shqipërinë dhe Kosovën, nuk ka bërë asnjë nga ata që në mua më kërcënonin. Dhe këtë e them me, unë kam qenë i pari që kam gritur çështjen çame në Parlamentin Evropian pas 62 vjetësh. Kam bërë një lobim të fuqishëm atje. Kam mbrojtur flamurin ton të Shqipërisë në Beograd dhe në Strumica të Maqedonisë. Kudo gjithmonë unë kam qenë promovues ides që sporti bashkon, për Serbia duhet i kërkoj të falur Kosovës për 10.000 krimet që janë bërë atje për varet e zhdukura, për gjitha. Pra, dhe në këtë sens mendoj që është pa sens kjo kryqëzat, absolutisht pa sens. Kësëm që të bë, por me gjitha të mbasin nuk ka kaluar aqë shumë kohë sa njerëzit të arojnë apo të falen. Serbia s'ka kërkuar falje. Përndaj, ata që jetojnë Kosovë, ata që jetojnë Shqipëri dhe që gjithë duam Kosovën, tregohen shumë të ndjeshëm. Po pra po, nuk e disu dhe farit, sa thash, në qofë se du të dhja që kjo dalje ime, kjo veshje ime, mërë të këto për masa, mërë absolute nuk do të kisha veshur, se nuk kam nevoj për vëmendje, për famë, fare. Dhe nuk është puna se kur je brenda sportit, janë ca gjëra që të duken normale për ata që janë jashtë sportit. E kupton, kur merr një dhuratë, ne bëjmë seminare, kongrese me gjithë kolegët nga gjithë bota. Më kujtua, më tha, sepse gjithë kolegët domethënë ka marr vjetra kërcënime, po ka marr qindra dhe mira mesazhe mbështetëse për ato që e njohin vërtet kush është Ervin Baku, se është kollaj të godasësh dikë. Dhe më tregonte kolegu im në Kipro, tha, luaj një ndeshje, tha, miqësore, Kipro me Turqinë. Dhe presidenti i federatës turke, presidenti i federatës së Kipros, luajnë Kipro, ishte veshur një fanel të Turqisë. Ishte bërë armik publik në Kipro. Rukton, domethënë, për njerëzit e sportit janë sa gjëra normale, që nuk i kalojnë kuadrin e sportit, që për të tjerët janë anormale. Kështu që, një po, kjo të regon që duhet jemi të kujdesshëm edhe... Sigurisht që sporti apo arti bashkon, nuk ndan, i lidh njerëzit, nuk ka rëndësi, në shumë raste nuk ka rëndësi komësia, por e marrë një shprehje tjetër që thotë që në kohët e sotme gjithçka është politikë. Pra edhe sporti është politikë, edhe arti është politikë, edhe gjithçka duhet të shihet në këtë lupë. Si e mendon? Tani mbrapa ta thash edhe një herë që po ta dija këtë feedback, nuk do ta bëja, po kjo tregon pra se po tisha i djallëzuar apo nuk do ta dija. Po të mendosh për të gjitha njerëz se cilët të sulmojnë, vetë përmendej që trajneri i Skënderbeut është serb. Çfarë ti bëjmë aty tani, mos ta lejon punën në Shqipëri? Ne e njohim faktin që ti je një tifoz i çmendur i Skënderbeut dhe sigurisht që ke qenë në fund. Jo, çmendur don. Po një fansi dashuruar me Skënderbeun. Speaker i zyrtari i Skënderbeut Korçës në
fushatat europiane që Skënderbeu ka zhvilluar, po këti serbit që është që ka qenë futbollist me Tiranën, sot është me Skënderbeu. Çfarë ti bëjmë? Mos ta lërë punën. Çfarë ti bëjmë atyre klubit që kanë zgjedhur këtë trajner? Po çfarë ti bëjmë? Po kur doli ai me fanellën e Shqipërisë kur mori licencën si trajner në Federatën Shqiptare të Futbollit, çfarë ti bëjmë? Mos t'i japim licencën atij? Atëherë si do të përgjigjesh? Ti jam përgjigjur. Suela jam përgjigjur, nuk duhet t'i rikthejmë, thash, i kërkova dhe i kërkoj ndjesë gjithë nënave, motrave, vezërve, babalarve, prindërve, gjithë që kam lënduar me veshjen time, por ka qenë absolutisht strikte e pamenduar, e pa paramendim gjithmonë në kuadrin e sportit. Mozalt, duhet më shumë vëmendje edhe nga ana e televizioneve për atë çka nxjerrin në ekran. Pra nuk është vetëm neglizhenca jote, por nëse dikush do të ishte kujdesur për veshjen tënde në momentin që dole, mos var televizionet janë. Po, është bombarduar dhe kolegu. Simi Samargji. Çfarë ka ndodhur më? Bashkëpunëtor. Njerëzit shohin këtu. Ja. Por diku nëpër televizion ka patur borde artistike, drejtor fotografie që kanë qenë shumë tepër aktiv dhe kujdeseshin për çdo detaj të mundshëm. Unë kujtoj, më kujtua tani, kujtoj që miku im dhe bashkëtari im në ping-pong, Pandi Laço, është kryqëzuar dhe vazhdon të kryqëzohet edhe sot e kësaj vite pse mori Zdrav Koçolić. Ti qua normale këtë? Ne tham përsëri që është arti dhe sporti që duhet të bashkojnë dhe jo të ndajnë. Duhet bashkojnë, sporti bashkon, luajti Amerika me Iranin në futbol. Ose ishin dy fise në Nigeri, që aty nuk ka, s'ka lidhje policia fare, nuk ishin ferë, ishin fiset, edhe ishin një ndeshje e peles. E pan të dy bashkë ato dhe u pajtune gjitha. Unë jam i bindu, dëgjoj, shqiptarët në Kosovë dhe serbët janë të destinuar të bashkëjetojnë aty. Sepse ti, në qofë se nuk merresh dot vesh me komshiun, jo të dashurohesh, po të merresh vesh, nuk të respekton, nuk... Ti endron shpinë me një shtëpi tjetër, apo jo. Kurse këta janë të destinuar të bashkëjetojnë aty. Nuk mos ta duan, po duhet të filloj një kohë që këta do bashkëjetojnë normalisht. Do duhet ndoshta breza të tërë, dhe thash, unë gjithmonë kur promovoj këtë gjë them që Serbia duhet t'i kërkoj falje Kosovës dhe pastaj ndryshon gjë, po duhet vi dhe nëpërmjet sportit. Unë dhe si tip ata që më njohin, unë jam shumë paqësor, ndërtoj ura, nuk prish ura, nuk shkatroj, dhe urat që janë të mbyllura unë i hap, jo ti vëm. Ndërkohë ti je një njerëz i cili i përdor këto simbolika në veshje, ke kujdes, domethënë që të shpesh përdor veshjet kombëtare shqiptare, flamurin kuqezi, duke qenë se sporti është edhe i mbushur plot me simbolika. Shpesh në qafën tënde ose gjithmonë shohim edhe një kryq të varur. Po. Çfarë kuptimi ka? Ndërkohë Shqipëria është republikë laike. Po. Dhe një herë vetëm që nuk e përdora veshjen për simbolik, atëherë të sërmohen. Atëherë kryqëzohen. Kryqi nuk e kanë diskutuar. Dgjoj, unë besoj shumë në Zot. Besoj shumë në Zot. Nuk besoj te kishat, nuk besoj te njerëzit, dhe sa më shumë apo te xhamiat apo te sinagogat, besoj shumë te për shkakun këto kohë të fundit kam filluar të lexoj shumë Koranin dhe shoqërohem me miq të vërtetë që sa më shumë kalon koha, do të thashë më shumë panteist se sa të besosh tek institucione apo te fetë në darit e tyre degët e tyre. Dgjoj, unë komunikoj me Zotin dhe Zoti ka 54 vjet që më tregon që ekziston, dhe sa më shumë rri me njerëz vërtet të gjitha besimeve, kuptoj që ka një Zot. Që ka një Zot. Dhe unë jam ortodoks nga mami dhe nga babi dhe kam filluar këto kohë të fundit ta mbaj kryqin, por nuk është. Pra ke tregon
Do ta mendoj këtë. Ne si shqiptar nuk e kushtojmë dhe kjo është vërtetuar edhe më parë që nuk e kushtojmë kaq vëmendje dasive fetare. Fet nuk na ndajnë kur na shkojnë. Por ama kur vjen puna për çështjen e Kosovës, ne e marrim shumë seriozisht dhe atëherë bëhemi kaq të ndjeshëm, ndonjëherë dhe sulmojmë me sulme të pa justifikuara. Dhe unë falenderoj këtu Gjerasin, falenderoj jo vetëm qindra mira mbështetës, po dhe personalisht Aleksandër Çipën, si president i Unionit Gazetarëve Shqiptar, që më ka mbrojtur nga dita e parë deri ditën e fundit, edhe gjithë sepse më nje shumë mirë aktivitetin tim, familjen time gazetare, mua çfarë kam bërë për Shqipërinë dhe për Kosovën dhe për tjerë tjerë, që i falenderoj publikisht sepse në ditë jo të mira njihen njerëzit e vërtetë. Ndërkohë ne do donim, meqenëse të kemi të dinim pak më shumë për Ervin Bakon. Më tregove që ke punuar në Strasburg, në Gjenevë. Jo, kam qenë i bazuar në Strasburg. Po, do doja të më tregoje më shumë për atë se çfarë ke bërë gjatë gjithë atyre viteve në Parlamentin Evropian. Madje ka thënë një fjalë Pascal Milo në kuvendin e Shqipërisë. I është adresuar parlamentarëve shqiptar. Ka thënë, ne nuk kemi bërë aq shumë sa ka bërë Ervin Baku për Shqipërinë, për Kosovën, për demokracinë. E ka thënë, është unë kam qenë atashuar në Strasburg, në Parlamentin Evropian, në Strasburg, ku mbuloja Këshillin e Evropës, Parlamentin Evropian dhe Gjykatën e Drejtave të Njerëzit dhe mbuloja edhe Gjenevën, Parisin, sepse në Gjenevë është organizata botërore e shëndetësisë, së tregtisë, OKB-ja e... Si personi medieve apo në një funksion tjetër? Patjetër, jo, si gazetar. I kam kaluar fillimisht kam qenë me Radio Televizion Shqiptar, me TV në atë kohë, me Telenorbën dhe me Top Channel që kam pas një marrëdhënie të shkëlqyer me tanin e Topit, i ndrit shpirti atje lart, dhe pastaj po me shtypin e shkruar me që nga gazeta e parë intervista, pastaj koha jon që në 98-ën më shpalli korespondentin më të mirë të gjithë korave të shtypit shqiptar, për shekullin, për panoramën, jam ndërthemeluesit e panoramës së sotme, kështu që kam dhënë një... Po, çfarë të bëri që të lihe Strasburgun apo Gjenevën dhe të ktheheshe në Shqipëri dhe të vendoseshe përfundimisht këtu, të punoje këtu, të jetoje këtu? Dgjoj, nuk jam këtu. Dgjoj, që fëmijët i ke jashtë. Po, dgjoj, un jam lindur në Tiranë, jam një qytetar i botës, jam formuar në Francë. Ne jemi dy vëllezër dhe ne vendosëm që një nga ne duhet të rinte këtu pranë prindërve, që u vendosa unë, sepse prindit janë gjëja më e prindit dhe familja janë gjëja më e rëndësishme për mua. Jam shumë krenar për prindët e mi. Babi ka ndruar jetë një vit e gjysmë më parë, i ndrit shpirti atje lart, tani kujdesem për mamin. Dhe kështu do, edhe po kisha 10 jetë, nuk doja shpërbleja dot prindërve të mia të që ata kanë bërë për mua, kështu që gjithmonë më ke folur për dashurinë e jashtëzakonshme që ke veterinarisht për nënën tënde dhe lidhjen shumë të madhe që ke me nënën tënde, që rrallë ka djem të tillë. Ka në Shqipëri, ka shumë. Sa që i thoshin njerëzit, i thoshin babi, do, edhe sigurisht dy gocat ishte pas Petraqis do bënin këtë që bën ti, po dëgjoj, nuk kanë bërë asgjë. Ai që nuk bën këtë për prindit e tij nuk është njerëz. Nuk kam bërë absolutisht asgjë. Pra ma dhe të ndoj që në qëse nuk do t'ishtë kjo lidhje, pastaj Ervinit do t'a lërë Shqipërinë, apo e shesë si një vënd i cili ka potencial të masku, duhet të kontribuojmë, të punojmë edhe pse jo dhe të kthejmë fëmijët? Si e shesë Shqipërinë pas 10 apo 20 viteve? I me kismet. Pra, e shumë që si shumë optimist? Jo, me kismet. Me kismet sepse ka dhe sektor të tjerë ku mund të kontribuojmë në Strasburg, me avancimin e Shqipërisë drejt Europës, apo jo, patjetër që Shqipëria
ka ndryshuar, do ndryshoj pa tjetër. Ndërkohë që jeta nuk të ka përkëdhelur gjithmonë, madje përkundrazi, nuk e patur jetën më të lehtë, më të mundshme. Duke qenë se je një njeri shumë special, me aftësi speciale, por ja ke dalë të shkosh. Çfarë do të thotë aftësi speciale? Se kjo më pëlqen shumë. Kjo më pëlqen aftësi speciale. Një njeri i cili aftësi ndryshe fund tjetër. Aftësi ndryshe. Por ama ti përkundrazi ke dalë me këto kushte. Lavdi Zotit. Po. Dhe kur kusha. Ti ke një shembull për të gjithë. Dgjoj, Zoti unë kam lindur 7 vjetën, kam lindur në mars, dhe vaksinat ishin në shtator, dhe unë me 10 qeshor, pra 19 qeshor, 3 muaj që 9 dit, pra nga mos vaksina, ka kaur poliomiliti që... Dhe thash kam padur një baba till dhe këto kanë qenë meshkujt më të rëndësishëm të jetës time. Se meshku, jo, mos ishte baba im Petraq Baku, sot Ervin Baku do ishte ndoshta duke shitur fara në një trotuar të Shqipërisë apo ku e di unë, dhe këto kanë qenë meshkujt më të rëndësishëm të jetës time. Baba im Petraq Baku, Shaban Pelingu, një masazhator që më ka ngritur në këmbë. Ai që stabilizoi këmbët e mia këtu, Panajot Boga, dhe ai tjetri në Francë, Jacques Caton, që i dha dorën përfundimtare stabilitetit, dhe vllaim Adrian Baku. Këto janë 5 meshkujt që bëjnë që Ervin Baku. 5 burrat, të cilët kanë qenë 5 shkollat këtu. Absolutisht fare, dhe un këtë nga Zoti e kam marr si bekimin më të madh. Dhe kur pranethem lavdi Zotit, jam më i fortë se 10 veta bashk, sepse Zoti sprovon ato që do më shumë dhe ti tregoj tjerëve si çahet në jetë, si çahet në jetë. Nuk është lavdi e madhe të rrëzohesh, lavdia është të ngrihesh dhe të ecësh. Dhe nuk ka rëndësi se sa shpejt ecën, rëndësi ka mos ndalosh. Kështu që jam rrëzuar shumë herë, jam ngritur, do rrëzohem, do ngrihem, do eci përpara. Jetën duhet ta hash. Unë jetoj me një minor. Dhe në këtë e shohim ti. Kështu që kur më flasin këtu, nuk janë me mua, domethënë, që kur më flasin për aftësi speciale. Po, ama një shembull edhe një njeri për të parë, për të ndjekur, për të gjithë ata të cilët kanë ditë probleme dhe që nuk i kanë këta burra, këta shtylla në jetën e vet. Ti nuk ke nevojë për asnjë ndihmë nga askush, sepse ja del shumë më mirë se sa çdo njeri tjetër në Shqipëri. Por ama politika sociale. Si janë në Shqipëri për të ndihmuar ata të cilët janë në këto kushte të vështira? Mua më vjen keq shumë. Më vjen keq për ata që mua duat të mbëjnë të parin e tyre. Po i them, jo, unë jam si ju. Dhe më vjen keq. Këtu duhet që për shumë ata marrin diku ke 100.000 lekësh, mos gabojmë, apo 120. Se si mund të jetoj një njeri me 120.000 lekë muaj? Parmati patë udhërfyes, bërë shkollë të lartë, mësove gjithë huaja, si mund të krijohen një dhe politika që të ndihmon? Unë jam e bindur që gjithë këta e kanë kapacitetin, mundësinë, që po të kenë udhërfyesin e duhur, bëhen njerëz po kaq të mëdhenj të rëndësishëm dhe që shteti ndërtoi një jetë me kuptim. Shteti këtyre duhet t'i japi minimumi 700-800.000 lekë vjetër në muaj, minimumi. Shteti nuk duhet të licencoj asnjë objekt nga më objekti më i vogël tek objekti më i madh, që nuk është i aksesueshëm me karrocën apo me diçka tjetër. Shteti. Ne jemi këtu këtë hotel plaza dhe ti të bëri kaq shumë përshtypje që të krijuan të gjitha po, dhe i thash ati Rojes. Jo, ishte një punonjës që tha ka punuar në gardën e Republikës. Po. Dhe i thash faleminderit shumë sepse ti e di që me atë motorin tim ka hotele pa përmendur emrin që s'mlen të futesh, domthonë skandal i madh, domthonë skandal që e kupton ti? Dhe ai jo vetëm që më hapi një derë që se i thash nga hyrja kryesor është andeta, po hajde kthe, u fut tu dhe më sistemoj. Dhe unë i thash dëgjoj, ti i thash çere për Suedi. Dhe ai më tha mua, dëgjoj,
uroj të arrij një ditë ku këtu në Shqipëri të vlerësohet dia. Po pse i thashun ti që je për Suedi? Sepse Suedia e dashur Suel është i vetmi vend në botë ku ata që quhen me aftësi speciale apo ndryshe apo kufizuar, vëre si duan emrin, ju nuk ka një vend. Ai që ma thot vendin e sfidoj, nuk ka një vend që nuk aksesojnë dot. Po pse e kam bërë këtë? Sepse ata të mençurit të Suedis e kanë dhënë vendin natyre. Çdo njeri nesër mund të jetë ashtu. Kjo i thot, ore, ti kryoj vetës se nuk e di çfarë, si më sprovon Zoti se si vjen puna. Pra ti shërbej vetes time. Kur njerëzit për një sekond për para se të shajnë, të fyjnë, kërcënojnë e tjerë tjerë, ta vejnë vetën një minutë. Një minutë atë numërojnë. Lëkurën e tjetërit? Jo 60, numërojnë deri në 10. Ta vejnë lëkurën e tjetërit, bota do ishte shumë e mirë. E ta mirë si mesazh nga ti që nga bëti. E di që nga borë se më kujtua kjo tjetër. Ishim në Strumica, të Maqedonisë. Ati është një ambjent shumë i keq se në Serbi. Tribune shtypit, ulem unë aty, hap laptopin, gjithë vëndin e punës. Dhe, ve i flamurin e Shqipëris. Vjeni pari përfaqësuesi federatës son, që inferior. Bagun thamon, na i që ka të flamurin, thë atë lutem. Si të i flamurin, thë, kush për lunë? Po ne thamë e Maqedoninë, po flamur i kujtë është kujtë, ose është një flamur, jo i thash, lërgohë. Erdi përfaqësuesi i UEFA-s. I ke flamurin, ja. Erdi përfaqësuesi i Maqedonisë, me policë. Dëgjoj thash, ky flamur i thash, hiqe dhën po të më vrisni mu këtu tani thash. Ky flamur do iki kur të mbaroj ndeshja. Thash u bë, mbaroj ndeshja, parosa flamurin e futa në çantë. I kam bërë me vepra dhe s'kam bërë asgjë, më nuk, ore, nuk patriot të bën se çfarë bën ti për familjen tënde, për prindit e tu, për jetën tënde. Të respektosh vijat e bardha, mos përshtysh në tokë, ndihmosh të moshuarit. Por dhe për shoqërinë, pasi ai bashku ka bërë shumë edhe për shoqërinë. Po patjetër, pra, e kupton, kaq. Unë falenderoj shumë për këtë intervistë. Do ta mbyllim atë mesazhin që njerëzit duhet të harojnë egoizmin, të harojnë veten, të kenë pak vizion dhe ta vendosin veten e tyre në lëkurën e tjetrit, do të shohin pastaj, duhet të kuptojmë më shumë, të falim më shumë, të gjykojmë më pak, pasi ne shqiptarët e kemi zakon të gjykojmë pak si tepër dhe pa u menduar veprimet e tjetrit. I falim. Do një, kur dëgjoj, kur ata kryzuan Krishtin. Falenderoj. Edhe on ty.